Ai ka ditëlindjen, çdo njeri ka ditëlindjen. Mbaj mend unë që Je shumë rregull. Mbaj mend unë. Bravo. Po jam shumë në rregull, çfarë thash? Mbaj mend unë thash. Mbaj mend unë në konvikt ishin 500 student. Po të them 500 student çdo ditë nga një fishek zjarri plastër valla. S'ka fjetur unë, nuk kam fjetur unë, jo. Edhe kur s'kishte fishek zjarre, ndonjë që qëllonte që nuk e kishte ditëlindjen, Dilja i dhja vetë se isha mësu. Po isha mësuar unë. Bëja kështu, nuk çfarë i thja se s'kisha lek, po bëja kështu, mira një tepsi dhe bam bam bam. Gjas mos i fishek zjarre, e Jurgen edhe 100 edhe 100. Mësohesh nga zakoni. Ç'a bën jo vëlla? Ç'a bën jo se ditëlindje është. Po mirë të festoj se është një festë e veçantë. Ore festoj me, po miqtë. pse ella, duhet Por ta jo kesh probleme ella, pse këtë s'kuptoj unë. Kot, muhabet e kodi. Gjë, mirë. Dëgjoj. A të muhabet e kodi, pse duhet ta kesh probleme ella, nesër pas nesër? Ti do kesh ditëlindje. Po jo, vlla son. Nuk dur më vëlla të me fishek zjarr vëlla. Ç'a me fishek zjarr do tren xhindet unë. Ç'ke këto gjëra? Shqetëson tjetrin, është ndotje akustike. A, të lutem shumë tash, ç'ke këto gjëra tash. Po.